Ndërkohë gazeta gjermane Bild, për qëndruar tek e njëjta temë në një artikull të zgjeruar, shkroi dy ditë më parë se forcat armatosura gjermane po përgatiten për një sulm të mundshëm hibrid nga Rusia në krahun lindor të NATO-s në muajin shkurt, çka do sillte një konflikt të madh armatosur midis NATO-s dhe Rusisë. Gazeta Gjermane referohet një dokument i sekret nxjerr nga forcat e armatosura gjermane. Po sipas Bild, në dokument thuhet se Rusia do të pushtojë shtetet baltike të NATO-s që nuk u rik dhe kjo ka bërë që edhe të fillojnë përgatitjet. Për këtë kërcënim të mundshëm ne do të flasim sot në Ditar me kolonelin Shkëlqim Toci, pedagog në Kolegjin e Mbrojtjes së Vendeve të Baltikut që na bashkohet live në këtë moment nga Estonia. Ju përshëndes dhe faleminderit shumë zoti Toci për kohën tuaj. Faleminderit për ftesën. Unë dua ta nis më njëherë në fakt me gazetën gjermane Bild, e cila raporton se Rusia po planifikon të sulmojë krahun lindor të NATO-s në muajin korrik. Këtë alarm e ka zbuluar përmes asaj që e përmenda, një dokumenti sekret të ushtrisë gjermane. Është me të vërtetë mundur një sulm i tillë, pasi kjo do të thoshte ndoshta edhe nisjen e një lufte të radhës botërore? Unë e kam lexuar artikullin e gazetës Bild. Unë do të ta përkufizoja këtë artikull me një thënie të presidentit të Lituanisë Gintaras Nauseda, i cili thotë që kjo është më shumë një informacion për debat më shumë ndërmjet mediave dhe grupeve të ndryshme politike. Po ta shikojmë në të vërtetë sipas konceptit strategjik të NATO-s, të miratuar në korrik të vitit të 2022 në Madrid, Rusia është përcaktuar qartë si kërcëndim për sovranitetin dhe integritetin territorial të vendeve anëtare të NATO-s dhe të paqes në demokracitë perëndimore. Pra është rrezik. Pa është ky rrezik, siç thot gazeta Bild, kjo është një pyetje shumë e vështirë që për momentin jo çdo kush mund t'i përgjigjet. E kuptoj. Ndërkohë Gjermania vetëm pak ditë më parë zoti Toci ka dislokuar dhe rreth 4800 trupa në Lituani, vetëm 100 kilometra larg Rusisë. Si druhet Gjermania një sulm të tillë në mendimin tuaj, duke e njohur edhe mënyrën se si perceptohen këto dokumente sekrete që publikohen, që mund përhapin edhe panik, por realisht mund të friksohet? Kjo, me që numri që përmendet është i saktë, do të thonë Gjermania ka marrë një angazhim dhe ky angazhim vjen nga koncepti i ri strategjik i NATO-s, që bën fjalë për elementët e përparuara dhe një nga elementët e përparuara të NATO-s ndodhet në Lituani. Në përpara në emisionet tuaja unë ka përmendur që janë 8 elementët të përparuara. Një është në Poloni, i dytë është në Lituani që drejtohet nga Gjermania, ka në Letoni dhe në Lituani, ka dhe në vendet e tjera të Evropës Kombëtare. Kjo është një detyrë që ka marrë nga koncepti i ri strategjik i NATO-s i vitit 2022, por edhe nga direktivat të miratuara nga udhëheqësit e qeverisë dhe të qeteve në samitin e NATO-s që zhvillua në korrikën e vitit të shkuar në Lituani, që të rrisë prezencën nga niveli batalion, grup batalion, në niveli brigade. Pra kjo është një lëvizje në bazë të planit të forcave gjermane për të plotësuar detyrimet e ardhura nga samiti i NATO-s në Lituani, dhe për të qenë e gatshme për çdo rrezik, qoftë edhe një rrezik që mund të vijë nga Rusia. Dhe nuk mohohet që ky rrezik është permanent. Po ta shikojmë për shembull jo vetëm presidenti i Lituanisë Nausedas, por edhe ministri i jashtëm Lambergis, i cili ka marrë pjesë në një konferencë për sigurinë të zhvilluar në muajin nëntor në Berlin me ministrin e jashtëm të Gjermanisë, përmendi që Rusia është rrezik eminent dhe mund të vijë një ditë në kufi tonë dhe të na sfidoj. Pra nda ne du t'jemi të bashkuar dhe njëskosisht të investojmë edhe më shumë në burimet e mbrojtjes. Jo për 2% që diskutohet, por jo për 3%, po të shkohet edhe në 5%. Këtu për shembull ka një koncept që presidenti i Lituanisë dhe presidentet e tjerë të vendeve baltike, është koncepti i mbrojtjes gjithëpërfshirëse. Do thotë të përfshijë të gjithë, jo vetëm forcat armatosura, por të gjithë strukturat shtetërore, por edhe popullsinë civile që të jenë të njohur me rrezikun. Dakord, por ministri i jashtëm italian Tajani për shembull, një mes propozimeve që ka patur është ai rikthimit përsëri për çështjen e një ushtrie të përbashkët BE-s përballë rritjes së kërcënimit të Rusisë. Ne kemi diskutuar edhe më herët, nëse ka një kërcënim real, mund shkohet drejt kësaj ideje apo duket shumë e largët?
Tani, le themi, unë e përmenda që kërcënimi rus është eminent, është përmendur nga dokumente strategjike të NATO-s, të cilët është miratuar nga 30 vendet e antare të NATO-s. Finlanda nuk ka qenë antare të NATO-s në muajin korrik të vitit 2022, pra 30 vende kanë miratuar. Është e përcaktuar qartë, shumë e si e bardhë, e zeza në të bardhë. Pra Rusia është kërcënim për vendet antare të NATO-s dhe të demokracive, të vendet demokracive perëndimore. Trajani, do ta dim një gjë, që Trajani sot është udhëheqësi Forca Italias. Është një nga numrat kryesor të qeverisë aktuale italiane. Kjo më shumë është një thënie para shumë për konsum të brendshëm politik se sa për krijimin e një ushtrie të Bashkimit Evropian. Edhe në të shkuarën kanë qenë ky koncept për të krijuar një ushtri të Bashkimit Evropian, por nuk mendoj që vendet anëtare të NATO-s, të cilët pjesa më e madhe 27 nga vendet anëtare të NATO-s janë edhe vende anëtare të Bashkimit Evropian, do të kishin dëshirë të kishin dy ushtri. Është e pamundur ekonomikisht dhe financiarisht. Por kjo ka të bëjë me një koncept që ju mund ta keni dëgjuar edhe më parë, të keni besuar në misione tuaj që quhet Common Security Defense Policy, dhe është koncepti i sigurisë dhe i bashkëpunimit në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes. Kjo është ajo që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë ushtruar presion mbi Bashkimin Evropian, që Bashkimi Evropian të marrë më shumë iniciativa në lidhje me paqen, me ruajtjen e paqes, me operacionet paqëruajtëse. Pasi dihet që Bashkimi Evropian është një organizatë ekonomiko-politike, po se politiko-ekonomike. Pra ka burimet e nevojshme për të mbështetur operacione të tjera. Por nuk mendoj që në të ardhmen Bashkimi Evropian do të ketë një forcë të saj të armatosur si për shembull NATO. Kjo nuk ka logjik. E kuptoj. Ka ndërkohë paralelisht me përpjekjet që po bëhen për t'i dhënë fund luftës, edhe pse për dialog nuk flasim më, por ka një hezitim kolonel Tolci të vendeve perëndimore kohë të fundit përsa i përket mbështetjes së Ukrainës në armë dhe ndihmë. Mund të jenë lodhur realisht fuqitë më dha me këtë luftë, ndoshta edhe për shkak të mosplotësimit të pritshmërive përkundër ofensivën e verës. Ka pasur debate, sidomos to kanë qenë debate politike, por edhe debate në fushën akademike. Por unë do t'i kthehem pak a shumë një ngjarje që ju mund ta keni reflektuar në misionet informative të mbrëmjes, për shembull për takimin në ndërkombëtar ekonomik që po zhvillohet në Davos. Dytë të vepars sekretari i Amerikan i jashtëm, Blinken, do të deklaronte në mënyrë të qartë për mbështetjen e Ukrainës. Ai po pranon pa përmend çfarë ka thënë. Enduring US support. Pra të vazhdojmë një mbështetje që qëndrueshme, unë të ta shtoj të vazhdueshme për Ukrainën deri në përfundimin e luftës. Kjo është një garanci shumë e madhe për Ukrainën, por jo vetëm kjo. Ju keni dhe kancelarin gjerman Gerhard Schröder. Gerhard Schröder ka filluar të diskutoj ose të kontaktoj vendet anëtare të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian për një ndihmë më të madhe ndaj Ukrainës. Ai e konsideron ndihmën për momentin si një ndihmë që është në nivele të ulta, jo në nivele të mëdha. Dhe Gjermania qëndron e dyta pas Shtetet Bashkuara të Amerikës për ndihmë ushtarake ndaj. Por vetëm kaq ka të nga kancelari Scholz nuk do të jetë mjaftueshme, pra vetëm Gjermania dhe Amerika nuk janë mjaftueshme. Jo, nuk e më dhe maftushme. Bilesa, jo, unë do të ta cekit qik më vonë këtë për të shpjeguar më qartë se çfarë kërkon kancelari Schröder në takimin e Bashkimit Evropian që do të marrë në një shkurt. Por unë do të them edhe një gjë tjetër. Për të siguruar vazhdimësinë e Ukrainës, sekretari i përgjithshëm Arnold Stoltenberg, po në takimin e Davosit, ai do të deklaronte se ndihma që ne i ofrojmë Ukrainës nuk duhet konsideruar si një ndihmë humanitare dhe për bamirësi. Ndihma e Ukrainës që ne afrojmë është për sigurinë tonë, për sigurinë e ardhmë të demokracive tonë dhe të fëmijëve tanë. Pra e shikon shumë të rëndësishme. Fitore në Ukrainë është një fitore ose një garanci për vendet demokratike në Bashkimin Evropian dhe tek vendet në NATO-s. Dakor, të rikthehemi edhe njëherë asaj që Scholz tha, meqense më tha që do të ndalem pak më vonë. Gjermania është kontributor shumë i rëndësishëm, i dyti pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës nëse flasim për Europën dhe ndihmat ushtarake që janë dërguar Ukrainës në luftë prej gati 2 vitesh, por thotë që të vetëm e kemi të pamjaftueshme dhe të pamundur. Po, drejt, vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania nuk mund ta bëjnë dot. Ukraina ka nevojë shumë të madhe dhe urgjente për armatime, sisteme dhe municione. Kjo nuk do të, po kancelari Schröder ka marrë një iniciativë. Përpara se të takohen vendet anëtare të Bashkimit Evropian me një shkurt, ai ka dërguar një letër të gjithëve kur i kërkon të cilat do të jetë lista e armatimeve, e sistemeve, e municioneve që vendet anëtare të Bashkimit Evropian do të mundësojnë të Ukraina në një kohë sa më të shkurtër gjatë vitit 2024. Pra nuk kanë hequr dorë nga ndihma.
Jo, nuk kanë heqën dorë. Dhe këtë e kërkon, këtë informacion nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian e kërkon të prezantohet me një shkurt të vitit 2024. Njëra një gjë interesante është për ju edhe për ata që na dëgjojnë, Gerhard Schröder ka nënvizuar, duke çuar edhe nuk drejtuar gishtin, por duke nënvizuar që vendet si Italia, Franca dhe Spanja duhet të ndihmojnë më shumë. Pse? Po ta shikojmë për shembull, Gjermania është e dyta, unë do të përmend një shifër. Ndihma që Gjermania afruar për Ukrainën është 17.1 miliard euro. Kurse Mbretëria e Bashkuar mendohet që është 6.6. Biles kryeministri Rishi Sunak gjatë premtes së shkuar firmosi një marrëveshje ku me titull marrëveshja titullohet që ndihma për Ukrainën duke filluar nga sot deri kur të mbarojë lufta e pakushtëzuar. Pra është domethënë një tjetër ndihmë. Po ta shikojmë tu pse kritikoi në një farë mënyrë, nëse ta quajmë në thonjza, kancelari gjerman Romën, Parisin dhe Madridin. Parësyes sepse duke krahasuar ndihmën që kanë ofruar këto tre vende, nuk krahasohet me vendet e Evropës Lindore dhe Juglindore. Pra mendohet që Franca ka ofruar një ndihmë për 0.54 miliard eurosh, kurse Spanja 0.34 miliard eurosh, kurse Italia është 0.69 miliard eurosh. Dihet që këto vende kanë kapacitetet e nevojshme. Jo kapacitetet në armatime dhe municione, po kanë dhe industri ushtarake të cilët mund të jenë të aftë të prodhojnë dhe të ndihmojnë Ukrainën për të përballuar situatën aktuale. Megjithatë, të gjithë bashkë, kolonel, pritet që të miratojnë një pakot madhe për 50 miliard eurosh për Ukrainën në samitin e një shkurtit, apo jo? Po, kjo është e vërtetë. Mendohet ta miratojnë, po ka një sfidë që BE-ja duhet të krahasojë. Jo gjithmonë në BE ka një marrëveshje dhe një konsensus në mjetyr e tyre. Njëri nga këta që do të cënoj këtë marrëveshje është kryeministri i Hungarisë Urban, i cili ka kushtëzuar sipas kanaleve politike, domethënë nuk është shumë e zyrtarizuar për momentin, por ka negociata që po zhvillohen me kryeministrin Urban, të cilët do të bëhet pengesë. Sepse ky 50 milionç do të jepet Ukrainës në 4 vjet. Pra mendohet që të jetë çdo vit 17.3 miliard euro për Ukrainë. Por çdo vit duhet të negociohet dhe vendet duhet të bien dakord që ky 17.3 miliard euro të jepet Ukrainës. Dhe Urban, kryeministri Urban, e ka kushtëzuar me heqjen e sanksioneve të Bashkimit Evropian në lidhje me grantet që merr Hungaria nga Bashkimi Evropian. Ndihmë po me kushte. Ndihmë me kushte dhe kjo është një gjë që mirë thot dakord, po e zgjidhim këtë vit, po çdo të ndodh vitin e dytë. Kryeministri Urban mund ta bëj përsëri, mund të krijojë kushtet të tjera dhe mund ta pengojë dhe kjo është shumë e nevojshme sepse kërkohet menjëherë dhe sa më shpejt të vihet në dispozicion Ukrainës. Dakor, dhe pavarësisht paketës së ndihmës Bashkimit Evropian, pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithçka duket se është e papërballueshme. Zëdhënësi i Shtetit, i Departamentit të Shtetit, Matthew Miller, tha se dërgimi ndihmave për Ukrainën është kritike pasi Kievi ende nuk ka mundësi të mbrohet vet. Çfarë ndodh nëse Amerika e vonon edhe më shumë miratimin në Kongres? Çdo gjë, amin, kështu më falni, çdo vendim është vendim politik, qoftë për miratimin e një pakete ndihme financiare apo edhe mundësimin e sistemeve, e municioneve apo edhe armatimeve ndryshme, është vendim politik. Dhe gjithmonë vendimet politike, nëse nuk ka konsensus, bën që të shtyjnë vendimarrjen politike dhe njëkohësisht bën të pamundur që to ndihma të shkojnë në kohë dhe të përgjigjen nevojat të Ukrainës. Por në ndërmjet akademikëve dhe qarqeve të ndryshme që diskutojnë çështjet e politikës së mbrojtjes, ka një diskutim për një ndryshim strategjie në Ukrainë. Çfarë është mendimi i strategjisë? Duke u referuar asaj që ju sa më pyetët, që Ukraina mund të mos i marrë ndihmat në kohë, qoftë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe nga vende të tjera të Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Atëherë janë tre rrugë që Ukraina duhet të ndjekë. E para, Ukraina po vazhdon. Është një vend që ka pasur, është dëmtuar për momentin, por nuk do të thotë që nuk do vihet në funksion industri ushtarake. Ka edhe një numër të përgatitur individësh që merren me industrinë ushtarake. Kjo është rruga e parë. Pra riaktivizimi në industrinë ushtarake. Ukraina e ka vendosur ta riaktivizoj industrinë ushtarake sepse dihet se një nga konceptet e luftës është të mbash një ushtri, ta furnizosh jo vetëm me armatim, municione, por edhe me logjistikë, elemente të tjera të logjistikës. Pra është logjistika. E dyta është krijuar rruga e dytë që Ukraina po ndjek, është bashkëpunimi me kompanitë perëndimore
në fushën e industrisë ushtarake në mënyrë që të vazhdojë bashkëpunimi. Ka shembuj të ndryshëm, për shembull në fushën e prodhimit droneve, ka për shembull me Turqinë, ka me vendet e tjera si Mbretëria e Bashkuar, përveç të marrëveshjes që Rishi Sunak në shkroi ditën e premte, ka nënshkruar dhe marrëveshje të mëparshme që është një marrëveshje treshe Mbretëria e Bashkuar, Ukraina dhe Polonia në lidhje me prodhimin e armatimeve dhe municioneve të ndryshme. Dhe rruga e tretë është krijimi i këtyre kompanive të përbashkëta ose në anglisht që joint venture me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dihet që Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithpas sa përbëndët në programin tuaj që janë një nga vendet që kanë industrinë më të fuqishme ushtarake. Dhe ata kanë interesa të vinë, kanë interesa për të përfshirë në këtë. Pra këto janë tre rrugët që do ta bëjnë Ukrainën që të jetë më e pavarur nga ndihma që vjen jashtë, sepse siç pas asaj që ne shohim, tani lufta është në një gjendje statu quo. Ka ngelur në atë luftën pak a shumë gjithë analistët flasin për përparimet në terren. Por nuk janë vetëm përparimet në terren, sepse lufta nuk në zhvillohet në tokë. Ju u përmendët pak më herët në emisionin tuaj që lufta zhvillohet në tokë, në detë, në ajër. Dhe Ukraina po ta shikojmë ka bërë përparime. Dhe këto përparime janë më shumë në detë dhe në Krime. Dhe Ukraina ka një objektiv të qartë. Në luftë gjithmonë duhet të ketë objektiva të qartë. Objektivat propozohen nga ushtarakët, miratohen nga politikanët. Objektivi i qartë është sigurimi i territorit, i integritetit territorial, duke përfshirë edhe Krimen, pjesë të Ukrainës dhe pjesë të pushtuara në një të ardhme të afërt. Dhe po ta shikojmë shumë pajisje të forcave detare, rrugëve të komunikimit, depo logjistike janë shkatruar. Për shembull, Rusia ka marrë një vendim tani ditët e fundit që të zhvendosi pjesën e saj më atë që ka mbetur të flotës detit mesni dhe nga Vladivostoku në një qytet tjetër i cili është një qytet port, po qytet që është pjesë e Rusisë, jo pjesë e Krimes. Pa po ta shikojmë ato efektet e sulmeve të befasishme, të mirë përgatitura dhe të mirë planizuara, kanë dhënë efektet e tyre për zhvendosjen e këtyre forcave. Pra përbëjnë zhvendosjen e forcave dhe azgjësimin e tyre. Kjo është ajo që ka bërë efektet pozitive që ka lufta, ose goditjen e urës në ngushtitjen e Kërçit, apo dhe sulme tjera, sidomos të bëra nga forcat speciale ukrainese. Dakor, Ukraina si duhet të presë edhe 2 javë të paktën deri në samitin e takimin e datës një shkurt kur bëhet do të miratoj pakon e re me pikpyetjen e kryeministrit hungarez Viktor Orban dhe ju ftoj nga sot për një tjetër bisedë zotit Tocsi së bashku në një shkurt e më tej për të mësuar edhe fatin. Do t'je në dispozicion apo jo këto 50 miliard euro apo jo? Të falenderoj shumë për sot, ishte kënaqësi. Faleminderit, kënaqësia ishte gjithë e imja. Ditën e mbarë.